Bravo. Në vendin ku u gjeti vrarë para selisë së partisë së tij në Mitrovicën e Veriut, po e përkujton djali Janko Ivanović. Ivanović, njëri nga 5 fëmijët e politikanit serb Oliver Ivanović, në 4 vjeturin e vrasjes thot se si familje e kanë të vështirë, pasi kanë shumë pyetje pa përgjigje. Por theksoi se asnjëherë nuk e humbën ndjenjën e sigurisë për të jetuar në Kosovë. Si familje po përpiqemi të mbetemi të bashkuara të fortë edhe pas 4 vjetësh të marrim shenja që eventualisht rasti do të zgjidhet, që do të dihet kush e urdhëroi këtë vrasje, kush e kreu. Ne duhet të shpresojmë se vetëm kjo na mbeti. Ivanović i shpreti zhgënjur që pas kaq vitesh nuk u zbardh rasti vrasjes së babait të tij. Donëse deri tash nuk ka shenja që rasti do të përfundoj, kam vërejtur se vetëm institucionet në Prishtinë kanë ndërmarrë hapa të parë në zgjidhjen e rastit, por nuk e di si do të zhvillohet tutje për dallim nga Beogradi që s'ka bërë asgjë. Duke ndezur qirenje, duke vënë lule në vend të ngjarjes, Oliver Ivanović është përkujtuar edhe nga qytetar e zyrtar të partisë që dikure u theqte. Ndërkohë, Prokuroria Speciale e Kosovës kishte ngritur akt akuz ndaj 6 personave për vrasjen e Ivanovićit në dhjetor të vitit 2019, derisa procesi gjyqësor nisi në fillim të vitit 2020. Një proces gjyqësor është duke u zhvilluar në gjykatën themelore të Prishtinës lidhur me vrasjen e ish liderit serb Oliver Ivanović, që nga viti 2020 ndaj disa të dyshuarve për vrasjen e tij përfshir edhe zyrtar policor serb. Njëri nga të dyshuarit kryesor Milan Radojčić vazhdon të jetë në arati. Në anën tjetër, avokati i familjes Dejan Vasić e ka konsideruar procesin jo ligjor. Procesi deri tash dëshmoi që prokurori që u vhoqi hetimet bashkë me lëndën, mori detyrën se kë duhej akuzuar. Nuk mund ta quaj hetim këtë proces ligjor, sepse me çdo kush kërkohet të dëshmohet se Serbia e vrojë Ivanovićin. Dëshmitarët përshihet se nuk denin asgjë. Oliver Ivanović ishte ekzekutuar me armë zjarri më 16 janar të vitit 2018 para selisë së partisë së tij.